Partia Demokratike ka publikuar emrat e anëtarëve që do të jenë pjesë e Këshillit Kombëtar për 4 vitet e ardhshme. Ndër emrat e përzjedhur në Durrës dhe Shijak janë votuar për të qenë tashmë pjesë e Këshillit Kombëtar disa nga kandidatët për deputet në zgjedhjet e 25 prillit. Ish deputetët Igli Cara dhe Gazment Oketa janë rikonfirmuar sërish si pjesë e Këshillit Kombëtar, së bashku me nënkryetarët e degëve të PD-s Arlind Boshku dhe Pëllum Berisha. Nga ana tjetër dhe Manjola Luku, një prej kandidatëve për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit, do të jetë pjesë e Këshillit, po ashtu dhe Agim Paçi, Erzen Laçi, ish kandidat për deputet, janë pjesë e Këshillit. Antarët të tjera gra nga dega e Partisë Demokratike janë zgjedhur ish deputetja Fatbardha Kadiu dhe koordinatorja e medias për fushatën Jola Hysaj, Ardian Muka. Sekretari PD-s Luhan Hoti, ish kryetari degës Osman Stafa, dekani Fakultetit të Studimeve Profesionale, Osman Metalla, kreu i degës në Shijak, Rezar Tusha, e të tjerë. Si pas statusit të Partisë Demokratike në Këshillin Kombëtar, zgjidhen automatikisht deputetet e qarkut të Durrësit Edi Paloka, Merita Bakiu, Oert Bylybashi, Ferdinand Qaferi dhe Andja Ulliri.